Vetëm në muajin e fundit unë kam dërguar mbi 900 ka padur amnisti, është e njëjta gjë si me Ilir Beqen. Ka padur amnisti në këtë rast dhe për sa kohë nuk trokitet në zyrën e kryetarit të bashkisë. Për sa kohë ne kemi një qytet, një kryeqytet, në cilin nuk ka incineratorë prej 7 vitesh dhe vijojmë paguajmë për një shërbim që nuk e marrim, për sa kohë vetë kontrata është iniciuar mbi letra të falsifikuara dhe unë e them me përgjegjësi të plot këtë dhe para jush, sepse kam depozituar të gjitha dokumentat originale dhe autentike në SPAK, por nuk i kam bërë publike për shkak të sekretitetit mor. Është denoncimi i fundit 400 faqe që ju keni bërë. 800 sa në total, çka kam dorëzuar deri tani. Për sa kohë nuk ka ende një person përgjegjës nga Bashkia e Tiranës? Me që jemi në këtë pikë nuk keni asnjë feedback nga organi drejtësisë deri në momentin që flasim, me qenë se jeni zyrtarisht autori kësaj dosje voluminoze. Asnjë feedback, di që kam firmosur 3 dokumenta arresht me mbi 800 faqe, një material shumë voluminoz, kam bërë madje jo vetëm unë, se po them kam bërë, por në emër të grupit ekspertëve të Partisë Demokratike, i kam përfaqësuar unë duke firmosur me që kam qenë dhe antar i komisionit hetimor për këtë çështje, dhe madje kemi bërë dhe punë OPG-ve, kemi bërë dhe punë ndihmës prokurorëve, ja kemi nënvizuar, ja kemi kopësitur gjithë dokumentat për t'ia bërë të qarta prokurorisë. Uroj të ketë një angazhim të organit të hetimit dhe kjo çështje të mos mbyllet këta ulan tusha, po e them publikisht sërish me emër, sepse gojtë liga në qytet thonë që është dakordsuar që burgun përveliën ta bëj drejtori i tij i përgjithshëm i shërbimeve publike. Çfarë do të thotë se do bëri burg është kthyer në çështje pazari dhe kompromisesh? Po, do duke parë dhe shefin e tij që delegon burgun herke Vangjushi, herke Alçiblako, herke tjetri, herke tjetri. Do t'i jap argumentin e fundit. Tu është do t'i jap argumentin e fundit. Si ndërshi bashkiak. Po, si ndërshi bashkiak.